Kandidatja e mazhorancës në zgjedhjet e 21 qershorit e shoqëruar nga deputet të qarkut të Shkodrës, drejtues të institucioneve, antarëve të LSI-s dhe Partisë Socialiste, kanë kryer omazhe në nderim të dëshmorëve të atdheut. Pas ceremonive të rastit dhe nderimit me vendosjen e kurorave, në mesazhin e përcjell për mediat, kandidatja e mazhorancës, Keti Bashdari, ka theksuar se kontributi i dëshmorëve të atdheut është i pashembullt. Kjo ditë sot është në përkujtim të mira trinjve trejave, të cilët luftuan për të mbrojtur integritetin e këtij vend, dhanë jetën e tyre për liri. Liria është e shajt, liria është koncepti bazë që lidh kombet. Ata që nuk kanë respekt për lirin dhe për veprën e atyre që dhanë deri jetën e vet për të mbrojtur këtë liri, nuk kanë respekt për jetën. Ne duhet të përcjellim këtë model të mirë të gjithë atyre që sakrifikuan gjithçka në mënyrë që dhe brezave të arshëm t'i japim me kuptu që nuk ka shtetë formim pa sakrificë. I përjeqëm qoftë ndërimi tyre. Dita dëshmorëve të dheut, dita e lulles rinis, dita e s'ardhmes, dita e 28.000 dëshmorëve që dhanë gjakun lullin e rinis, për këtë ditë që ne gëzojmë sot. Gjaku i dëshmorëve u përfshi në të gjithë themelet e atë dheut tonë, që ne edhe lulëzimin e këti atë dheu shumë të dashur e shtrejt si që kishin dëshmorët e atë dheut. Lavdi dëshmorëve të atë dheut. Pas varezave të dëshmorëve, më pas të gjithi janë drejtuar monumentit të 5 herojve të Vigut, ku në këtë ceremoni ka qenë prefekti i cili ka përcjell mesazhin për kujtimor. Kishte i ndryshim e vitet e tjera, se kur e fillu me të varezat e dëshmorëve, ishte i situatë shumë a pasër, pa plehna, pa tymna, me borët të riparume, gjatë që dhëtë me falenaru dhe për bashkëpunimin me bashkin, për pjesën atje, kurse për këtun, mënaj që bashkia e me kryetare Ketin, dhëtë me mënu për të përserajt, se për këta se mënën bashkia egzistuese. Shkodra në këtë mënyrë ka përkujtuar dëshmorë të atdheut, ata dëshmorë të cilët në themel të gjithë shka e kishin Shqiprin, një vënd të lirë dhe të pavarë.